prodhuar legitimitet dhe këta kryetar mund të gëzojnë benefitet, mund t'i marrin pagat e kryetarëve të komuna, por nuk do t'je në gjendje ta ushtrojnë dhe tyre në tyre, si që ta zëm e ushtrojnë kryetarët në komuna tjera dhe kam frikë se kjo mund vetëm sa nëse nuk menagjot me maturi, mund t'a acaroj edhe me tutje situatën atje, si edhe u tërhoq vëmendja djene Bruxelles nga Borelli dhe pastaj pjesa verjore mund të humbët përfundimisht. Po, në në Bruxelles uh, u miratua deklarata për personat të shdukur pas cilës u diskutua që është që e asociacionit. Të ndalimi pak të kjo uh, e para. Kjo deklaratë që miratua dhe ma ditë titullin e ka deklarata presidentit Aleksandar Vucic dhe krymë ministrit Albin Kurti për personat të zhdukur. Deklarat uh, ku është miratimi të dyve për këtë tekst. Uh, a më që do të silë zgjidhje në këtë qështje, a du të shpejtaj gjetje në gjithë uh, atyre personave që endë në besin të zhdukur? Uh, qështja pa gjetër më që është një plagë e shoqristo, naturisht një plagë dhimbjet e se cilës më shumë indjen familjaret që endë nuk e dim ku i ka janë më të dashurit e tyre, por është një plagë e gjithë shoqërisë tonë dhe ajo duhet të trajtohet me ndjeshmërinë që i takon dhe mos bëhet politik me këtë çështje. Dhe për fat të keq deri tani është bër politik edhe me këtë çështje. janë akuzuar herë një çeveri herë tjetër se nuk po bën gjë, por nga 6000 diçka persona që kanë qenë të zhdukur deri më tani kanë mbetur pa u gjetur edhe 1620 17 oh, nuk di çmë mendes janë identifikuar Numëri si mëstrë. Më uh, tani, uh, natyrisht së është te të rëndësishme që të gjendën uh, uh, të dihet për fatin e tyre, se mm. qëfar ka ndodhur me këta njerës, uh, në mesin e këtyre të shdukurve janë edhe rrëth 500 e diçka sërbë, pra nuk janë të gjithë shqiptarë dhe për mua ajo që ka është të dhimshme është se djejë si kur u barazuan të dyja palet. Do thonë, të dyja palet uh, uh, zotohen se do të punojnë uh, për të për uh, të um, gjetur fatin e këtyre njerëzve, dhe në anën tjetër... Se është një barazi këtë situatë? Sëpse deklarata vlenë baras për të dyja palet. Dhe më nuk ka një pal që akuzohet më shumë sësa tjetëra, dhe në anën tjetër, ajo që ka është besoj shumë dhe dhe problematike, është gjuha përdorën e deklarat, kur tani është hequr termi të zhdukur, um, së shqip është fështirë të përkthehen dhe sidomos termat juridik, sepse termat juridik e si në të drejtën dërkomtare, që kërësisht mbi prevalojnë pra uh, gjuha anglezë shpesher, ose përkthehen gabimisht, ose nuk e kanë ekuivalencen e, në gjuën shqipo, por ajo që ka sot uh, arrita të ledzoj, është se uh, ka uh, këptim të ndryshëm juridikë, Uh, uh, fjallet si enforced disappearance, edhe forcibly disappear. E oh. para, ka të bëj me aktin me veprimin, i cili kryhen nga një shtetë dhe është i denuashem në bastës e drejtës ndërkomtare, ndërsa e dyta i referot individ njerëzve të cilët janë zhdukur me dhunë dhe për këtë nuk ka ndo një përgjësi mm. shtetërore. Kjo e dyta që është përdur edhe në këtë deklarat, uh, thua që bazuar në mirë kuptimin e Komitetit Ndërkomtar të, të Kryqit të Kush për persona të zhdukur, pra mbi këtë term. Dhe si pas uh, Kryqit të Kush, një person i zhdukur është aj vendodhja të cilit nuk dhjet nga të afirmit të ti, ose i cili në ba